Ti sikur s'do me m'besu me zor, sikur e shtyn veten mos me m'besu. Ashtu më duket mu. Jo, thjesht nuk. Vallaj po. Aman me sa të bukur i tërheq këmbët. Mu nuk më duket. Hmm? Nuk më duket. Ajo që thu ti mu nuk më duket. E di si mund të rrija larg teje unë për shembull një gjë shumë e thjeshtë fare? Të lidhje sytë, jes, shifje ma hiç. Qysh? Ti kishe të lidhë, tha sytë. Qysh e kanë sytë, unë s'është si të shof tërë kohën. Që fundi? Okej, po sytë ça lidhje kanë? Sytë kur të shofin ty, është ndryshe, se kur nuk të shof ty, që lidhje kanë? Në qoftë se baj kështu? Shofin të. Jo, po ti kishe të lidhë me tashi, të thënë, hajde futemi mrena, të më se bot nejtë. Me nejtë kot. Ja, më sikur do na bëje pyetje. Hmm? Sikur do na bëje pyetje. Jo, për momentin, truni jem në këto momente don vetëm tema relaksuse, s'dan mi hi tema të pyetje, gjana. Po temë relaksuse ti temë pushimesh. Po të bëj udhëtim jashtë shtetit, në bregdet, ku do shkoje? Jashtë shtetit? Mhm. Çift, ku do shkoje? Çift? Mhm. Greqi. Greqi? Ke ndonjë preferencë për shumë? Hmm? Ndonjë preferencë? Ku në Greqi? Në Kos, në Zakinthos. Nuk e di, nuk kam nevën kështu. Veç e di që nëse në naj ditë bana qef me një person, kisha pas qef me shku në Greqi. Ke qenë njëherë? Pa mirë, s'ka i të çoj unë. Hmm? Jo, s'ka nevojë. Do shkoj me personin që bahem çift. Në Zakinthos kam qenë në Greqi. Ku? Zakinthos. Shumë bukur, shumë, shumë, shumë. Shumë ishull i madh. Djali i tezës tem është feju atje këtë verë, edhe ka ba një fest, një gjë shumë të mirë, edhe aty është, a din me një vend shumë, shumë, shumë të bukur. Edhe më ka pëlqy kështu, a din, shumë, shumë i mirë. A si ke ti? Ha? Si ke? Ka një kështu familjar, të kështu unë kam pas punë, s'kam ikë. Po që është shumë bukur. U Greqia bukur për pushime, është prallë. Ushqimi mirë. Me çift, me çift është shumë bukur. Më duket, nuk e di. Ushqimi është shumë i mirë.